Biseda në vazhdim e kemi zhvilluar me një këngëtar nga Shkupi, por që jeton dhe vepron në Zvicër. Bëhet fjalë për Visa Recepin, i cili padyshim pa amendje pranoi ftesën të jetë pjesë e emisionit tonë nëpërmjet platformës Skype, ku biseduam edhe rreth gjendjes momentale se çfarë po ndodh në Zvicër me virusin COVID-19, si Visari e pranoi situatën e pandemisë, ku ndodhi kur u paraqit edhe pandemia globale, si dhe për planet për një të ardhme të shkurtër në sferën e muzikës. Duke mos haruar se sot edhe Visari kishte ditëlindjen dhe ne i urojmë shumë fat. Edhe ndjekim bisedën në vazhdim me të dashurin Visar Recepin. Përshëndetje Visar, fillimisht faleminderit shumë që pranove ftesën të jesh pjesë e emisionit Urban Soul edhe nëpërmjet kësaj platforme online, sepse në pamundësi jemi ne në Zvicër apo ti në Shkup. Shkaku edhe i këtij virusi padyshim COVID-19. Përshëndetje gjithë juve atje. Ju faleminderit shumë që gjetëm kohë të dy bashkë që ta realizojmë këtë komunikim, si them. Kryesoria të realizohet, pa marrë parasysh. Me rëndësi po, me rëndësi bashkë, të jemi bashkë, të jemi për publikun këtu, të kemi një bisedë të bukur. Visar, siç e potencova jemi duke te kalu një situatë shumë palakmushme të virusit COVID-19, një pandemi globale, ku na u kanë kufizuar dhe mënyra e jetesës na u ka kufizuar. Si Visari e menaxhoi këtë situatë, cilat ishin angazhimet e Visarit, e morë mështruar, kishe panik në fillim, si reagove në fillim kur e morë edhe lajmin e pandemisë globale? Si të them, lajmin e pandemisë, mu pandemija më kapi në Amerikishe, në të moment, dhe më thënë dhe... Dhe si të them, do të thëtë e pranova me një sportivitet në fillim, normal që duke me ndu që të dështë nuk mund të ketë, në më thonë, nuk mund të zgjerohet në kaq në këto përmasa, si që tani e kemi. Mirë po, thjesht pastaj me kohën e kuptova që thjesht du të me shumë respekt, do të thëtë, e përballova dhe me shumë kujdes, normal. Edhe du të pa tjetër se cili prej neve tani ta këtë parasysh. Cilat ishin aktivitetet të shqiptua në karantinë, qëfar bëje më shumë? A po, të këgjimës, sportit, legjimit? Tani, para se me hynë karantinë, unë kisha probleme që të thejmë për Amerike. Dhe nuk tani besoj që edhe kohë nuk kemi që ti shpjegoj gjithë ato peripetit dhe sa u këtheva. Po, si do qoftë u këtheva. Dhe këtu karantinë, kështu thjesht në të, nëse thëmë, kuptimin plot fjallës karantinë, nuk ka pasë. Ha. Mirë po, përderisa gjithçka ka qenë mbyllur, gjithçka ka qenë, do të çka them, off, atëherë normal që ju futa pastaj si të them këtu në aktiviteteve të mia sportive, më pas edhe në kuzhinë, shtëpioke. Jo, si të them, dash ata dëshmoj vetveten ato, fillova tani si të them, ajo muaj i parë kaloi si kaloi. Dhe që kaloj me shumë do të thotë debate, po mendoj duke i përcjell debatet nëpër televizor se çka do të jetë, çfarë lloj virusi, se si po kalohet, se çka do të bëjmë, se si do të bëhet. Më pas si them u bë pjesë, domethënë u bë pjesë e jetës së përditshme dhe pastaj filluan aktivitetet e tjera, hajde dalim pak lëvizim, pak do të thotë jashtë me shumë do të thotë si them, unë edhe nga natyra jam tipi i tillë që edhe kur ka virus, edhe kur s'ka virus, dal luaj basketboll. Dalë prapoj, edhe mirë po kësaj radhe që ka qenë një karakteristik në këtë farë kohet virusit, ka qenë puna ime në kuzhinë, se dashtë në pak të aprovoj vetë vete dhe si jam në kuzhinë. Edhe si në pesë që. Me pes. Ti vetë vlerësove vetën, apo e vlerësove në antarë? Shive, kryesoria une vlerësove vetë vetën me pes, më pas normal që edhe të tjeret, po... Mirë, si fillim. Themi se dim se jemi se jeni ndër këngëtarët edhe tipat më social që njohim, preferon të dalësh së bashku me familjen, me miq më të afërt. Tani këtë situatë ke pas edhe të pamundsuar këtë punë. Të shkaktoi kjo stres, të shkaktoi siklet të qëndrosh në shtëpi, sepse tani vetëm me xhirin familjar jemi marrë këtë muaj, nuk kemi pasur edhe hapësirë shumë të socializohemi. Po shumë mirë, tani kur të thejet pak, shifem, ngarkesat e mëdha, puna, angazhimet, levizjet, aktivitetet, gjithandej, e kanë bërë vetën që mos përkushtojmë shumë në shtëpi, ose në familje, po kësaj radhe, mendoj që
Edhe kjo ka pas një pozitivitet, me qenë se gjithë të mbyllën, pak si temu këthim ka vetë vetja. Nuk më ka munguar, beso që, që të them, ne tash, gjithë shka e ka morë me sportivitet. Tjesh, po normal duke u kujdesur. Po tani, shive. Ajo puna që, që nuk kemi dalë, si të them, ne aty si që mi organizu jashtë, dhe të diku, po mendoj jashtë, me familjen, ajo ka qenë, dhe të gjitha, të, edhe pse thash edhe njerë, këto nuk ka qenë, dhe të në qyri, nuk ka qenë edhe një kështu karantin, këtë kuptimin e fjallet, ke mund dalë, ke mund të rish, ke mund të vizh, po, tjesht, e kemi pas dhe kone mirë shumë, të që paka shumë, aty jemi. Gjitar kove të fundit nuk të kemi parë duke në asjelur në një projekt të bukur. A ka ndodhë që tani në këtë kove të izolimit të inspiru për një projekt, për një këngë, na vish me një buj? E pa shive, tani mund gjej marsyje ma shumë, se tani mund të temi shive pandemija ishte, pa jo... Pikrisht të pyta, a ka ndiku që të inspirohesh? Po, po, shive, se shubica, do dhe, si loj pyet që kemi, do dhe, problema është të gjinëm përgjigjet për tiri sa nuk punon. Mirë, po, kësaj rave arsyet janë kështu të logjikshme, me gjenë se, ja, dhe të leta shumë. Po, jo, them drejten, do thot, plani ka qenë, edhe, do thot, për atë janë përgatitur për dy projekte që do të realizoheshe në muajnë mars, mm-hmm. Dhe diku ka muaj prill që vetëm të promovoheshin, mirë po, me të vërtet puna e pandemisë e bërit vede që këto të shtyhen, jo të nulla, po do të shtyhen. Normalisht, për një afat pikë. Për një afat që ta shofim momentin tani, se ja, edhe korriku, ta shkemi protesta gjithande edhe për darsma dhe për gjithë shka, kështu që ma mirë ta shtim diku ka shtatorit. Ja, do të thotë që në shtatori i dam vetës edhe një arsye për një intervjis me Visare, ti je këtu, shpresoj që do të jesh këtu të paktën që ti promovojmë edhe në studion ton apo në vetë ngjarjen ku edhe do ti xhirosh ato projekte bukura, jam e bindur që do janë shumë bukura. Sa ne do falenderojmë shumë që ishe pjesë e emisionit ton. Një herë në unë dhe ekipit urojmë shumë suksese, ta urojmë edhe ditë lindje sot. E, faleminderit shumë. Çfarë koincidencë. Falënderit shumë, falënderit shumë. I përshëndet gjithë atje, përshëndet gjithë atje, përshëndet gjithë ekipin, meqense një pjesë e një. Faleminderit shumë Visar, edhe të përshëndesim çift gjithë dhe ngeli përshëndetur. Po, shifosh. Faleminderit, mirë.